Ndodhemi këtu në zonën e Pojanit në Maliq, ku për herë të parë është provuar mbjellja e patates me fidan të kultivuar në serë. Një eksperiment i tillë ka rezultuar i suksesshëm pasi është marrë edhe prodhim. Eksperimenti është kryer nga agronomi Vasfi Sherifi, i cili ka zgjedhur një sipërfaqe të vogël toke prej 400 metra shkatror, ku ka mbjell fidanat e patates, të cilët ishin kultivuar më parë në serë. Pavarësisht se prodhimi ishte i pakët për shkak të një breshëri që dëmtoi të mbjellat, Sherifi tregon se kokrat e patates do të mbjellen vitin e ardhshëm, pasi kanë sythat e nevojshëm. Ne provuam mbjelljen për herë të parë të kulturës patates me fidan, jo me tuber, po me fidan. Siç e shikoni, morëm këtë prodhim, i cili nuk arriti që të piqej plotësisht për një arsye se nga fundi i muajit gusht rënë një breshë shumë i fuqishëm dhe kështu që e dëmtoi shumë nga ana vegetative. Këto tubera patate kanë sythat e nevojshëm për të rimbjellë në pranverë. Dhe unë këtë do ta provoj. Kjo mënyrë kultivimi e patates mund të jetë efektive për fermerët e vegjël, të cilët mbjellin sipërfaqe të vogla, ndërsa mbjellja me fidan, sipas agronomit, mund të kryhet edhe më vonë se zakonisht. Ka pozitivitet sepse mund të mbjellet gjatë muajve kur rreshjet e motit nuk janë aq tekanjoze sa që janë kushtet klimaterike në muajin prill, që mbjellet më së shumti patatja këtu tek neve. Pra, me fidan mund të mbjellet patate duke filluar nga 15 maj dhe deri në 10 ditorin e parë të qershorit. Për tu përhapur gjerësisht, kultivimi patates me fidan kërkon ndryshime në teknologji në mënyrë që të mbillen sipërfaqe të mëdha me patate.